נוק אפשדות, שגושו מוניקן, שיתרד זאתית, të mbroj Shqiprin nga blerës dhe votave, them se me siguri plot fuqishmi nuk merret në zgjedhje. Sepse për ndryshe Monika do t'ishte e para në listën e personave që do të shkonin në ferr për mëkatin e shit blerës votave. Ndërsa ku shoh kolegun e saj opozitar, që i rëmben mikrofonin nga dora, të dërguarës nga qielli, dhe rifillon në qell të hapur këngën e çadrës, më kujtohet i njëjti zë, në çdo ditë fushatës, që u betoi demokratëve se do t'i çlironte përgjithnjë nga skllavëria e SHPK-së së Monikës, dhe u thoshte merrni lekët asaj, po votën përdori për të fituar lirinë dhe për t'u kthyer në shtëpi. Për dreq në shtëpi erdhi ajo e lekëve, ndërsa skllavërit tani s'jan mas popull, se popull u bëluli me Monikën. Kurse zëri Amerikës futet në këtë mes, me idenë se shqiptarët janë budallej, dhe mjafton të dëgjojnë Amerikë, se pastaj s'do dëgjojnë më zërin më ata në oqeanit, po zërin e çiftit opozitar, që kapet si mbyturi pas një fije telefonike, ku nuk flitet asgjë as për blerje, as për shitje, as për prova dhe as për vota. Gjithsesi, askush nuk e ka mohuar se në Shqipëri nuk ekziston një fenomen e tillë. Unë jo. Ka pasur dhe njësë rastesh, konkrete zbuluar në zgjedhjet e shkura, ku kapën sasira me para dhe individ që u quan prokurori. Askush s'flet ç'bëhet me ato denoncime zyrtare. Madje e pan të tërë se si u dha një zarf për mandat në Lezhë, gjatë një inkursioni elektoral të rrufeshëm të presidentit LSI-s, kur doli për Shqipëri për të bërë thirrje për armatosjet e popullit. Shpjegimi zyrtar i partisë së motrës ishte: andej nga jo zonë, zarfi është një traditë popullore. Asi më shkon ndërmend të them se unë kam zbritur nga qielli, bashkë me dërguarën e Zotit, për të mbrojtur shqiptarët nga paraja në politikë. Dhe nuk marë për sipër kurse si të pretendoj se askush, askund, asnjëherë nuk e ka shkelur ligjin në këtë drejtim edhe në emër të Partisë Socialiste. Prandaj kam qenë dhe jemi gati, ne, Partia Socialiste, të marrim çdo masë ligjore për ta rënduar dënimin mbi shitblerjen e votës. Ama kjo bëhet së bashku. Dhe këta të interesuarit për të gjitha këto, jo që nuk janë ulur, por nuk janë dukur, madje që sot janë zhdukur. Ama kush më thot se në këtë vend blihet shumica e popullit dhe fitusin e vendosin votat e shitura, ose e di për budalla këtë popull, ose nuk di se çfarë flet. Zgjedhja që kjo opozitë ka bërë sot është zgjedhja më e keqe që mund të bënte për t'i dalë Zot zgjedhësve të saj, po dhe Shqipërisë që ka nevojë për një opozitë vizionare, ndërvepruese, që krijon sinergji me popullin, që është alternativë dhe që është serioze. Por kjo është përgjegjësia e leadershipit sot në të opozitës, dhe ne mund të bëjmë fare pak ose as pak për ta shmangur vetvrasjen politike të heqjes dorë nga përfaqësimi i zgjedhësve në parlament. Zgjedhësit do ta japin gjykimin kur të vi rradha e tyre për të folur me votë, qoftë në qershor të këtij viti, qoftë në qershor të vitit 2021. Përgjegjësia është të vazhdojmë drejt në rrugën që na kanë përcaktuar zgjedhësit tanë. Si